Publicisti dhe politikani i njohur i Kosovës Veton Suroj tha në një intervistë për Zërin Amerikës se viti 2010 do të jetë periudhë shtimi të trysnisë për fillimin e bisedimeve ndërmjet Prishtinës dhe Beogradit. Bisedimet, shpjegon ai, nuk do të kenë të bëjnë me statusin politik, por për çështje që mund të kenë ndikim edhe në probleme të hapura, siç është ardhmja e veriu të Kosovës. Me Zotin Suroj bisedoi korrespondenti ynë në Prishtinë, Besim Abazi. Zotë Suroj, Kosova ka hyrë në vitin e 3 të pavarësisë saj, dhe po që se i hidhni një vështrim zhvillimit dhe zhvillimeve në Kosovë gjatë tyre viteve, cilët ishte vlerësimi juaj? Vlerësimi është se tranzicionin në pavarësi ka qenë i padhunshëm, fatmirësisht, dhe kjo është parafërsisht tëra që vlenë në këtë tranzicion. Të gjithat të tjerat kanë vlerësime ose nulle ose negative, që kanë bëjmë me kapacitetin qeverisës, me sovranitetin, ushtrimin e sovranitetit, me përpjekim për subjektivitet ndërkombëtar, me zhvillimin ekonomik, me tikalimin e problemeve strukturore në zhvillimin ekonomik. Do të thonë, të gjitha këto janë, kanë mangësi diku më të mëdha, diku më të vogla, por gjithsesi të dukshme. Kosova është njohur tashmë nga 65 vende të botës, ajo është bërë pjesë e mekanizmave të rëndësishëm ndërkombëtare, siç janë Banka Botërore, Fondi Monetar Ndërkombëtar. A nuk janë rezultate këtu, nuk janë të arritura? Janë të arritura padyshim që janë pjesë e një pakoje, pakoje përkrahëse për Kosovën. Shtetet të cilat e kanë sponsorizuar, kanë ndihmuar shpallin e pavarësisë Kosovës, përgatit atë shpallin dhe procesin, e kanë përgatit edhe këtë pako. Kështu që pjesë njëjtë e pakos është edhe angazhimi këtyre shtete për inkuadrim në Bankë Botërore, Fondë Monetarë, për cilat natyrisht duhet të falenderohemi si Kosovë. Unë po flasë për mangësit në të brendshme të vendit. Zotë Suroj, një prej atyre sfidave më të mëdha të Kosovës, që nuk është sfide re, është sfide gati 11 vjeçare dhe që vështërëson edhe këtë që ju e quani funksionalizim, funksionim të shtetit është edhe gjendja në veri në Kosovës. Edhe autoritetin ndërkombëtare dhe ato vendes kanë përlemru një strategji për integrimin e saj. A mund të spatohet ajo? Si e shini ju? Ajo enda nuk është strategji, është paralajmërim. Edhe këtët do përshëndetur, sepse është një kthesë krasu me vitet e më pashme kur toleroi kjo gjendje dhe ku në masë madhe bashkia ndërkombëtare u thoshte kosovarëve mos u mërzitni për këtë punë se ne do e zgjidhim, ndërsa nga kosovarët, në cilin do pushtet të kemë formuar, nuk ka pasur interes për zgjidhur këtë çështje. Nuk besoj që kjo është, nuk besoj që do të kemi ndonjë lëvizje e cila do të kthej gjendjen radikalisht ka pozitivja brenda këtij viti, dhe mendoj se korniza për cilën do menduar janë disa vite. Natyrisht, e tëra kjo nuk bën pa ndërlidhje të gjithë faktorëve, në këtë rast duhet faktori ushtarak, NATO-ja, faktori politik evropian i cili këto dyja të parat mungojnë, dhe së treti do thënë se veriu është peng i marrëdhënieve të pas-pastruara ose të pa ndërtuara mes Prishtinës dhe Beogradit, marrëdhënieve të dy shteteve të cilat ja njohin subjektivitetin njëra tjetrës. Tha, ka ndonjë rrugë a shihni ndonjë shpresë që këto marrëdhënie një ditë të shtendosin dhe të krijojnë mundësi edhe për zgjidhjen e problemeve të tjera si veriu? Këto marrëdhënie do të shtendosin, problemi është kur dhe në çfarë mënyre. Ne jemi sot në një fazë, ose si vjet do të jemi në një fazë ku do të ushtrohet një lloj trysnie edhe ndaj Prishtinës edhe ndaj Beogradit që të fillojnë negociatat. Disa do të thonë janë bisedime teknike, të praktike tjera, po janë negociata. Edhe këto negociata do të zhvillohen brenda një konteksti të mendimit të gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë. Pas këtij mendimi do fillojë një loj fushate politike, diplomatike, ajo tashmë ka filluar nga Beogradi, që nga njëra anë të kryoj një mas të madhe shtetësht pa inguadruar, apo se qërështë
që do të trajtojnë çështjen e statusit si ende të pa zbërthyer, të pa rrëmbullaksuar, ndërsa do të ketë një trysni posaçërisht brenda shteteve të bashkimit evropian, që bisedimet të jenë pjesë e një pakos normalizimit i cili do të jetë parakusht për Beogradin për të shpejtuar procesin e vetë integrues në bashkimin evropian. Që të dyja këto janë, kanë kapacitet ose kanë potencial rrezikshmërie për Kosovën, sepse Kosova do të duhet ishte atë ajo palë që do të duhet të gjente një loj kompromisi në njërë që të ndihmoj servis, që të shpejtoj procesin e vetë integruasi. Qështë e këtyre bisedime, e tashme duke nga të pashmangshme, edhe nga, e thënë edhe nga goja diplomatve që vizitojnë Kosovën, nga ata që nga kritiket e bisedimeve tila të gospeshe, sa to mund të rëshqasin drejt një rihapje në një farë mënyre të qështje se statusit Kosovës. Ju keni qenë negociatorit i statusit, a është e mundë në gjithë tjilë? Jo, statusi i Kosovës është i përmbyllur. Problemi nuk është a do të problematizohet pavarësia. Problemi është se do të problematizohet funksionaliteti asaj pavarësisë. Dhe me qenë se po problematizohet funksionaliteti pavarësisë, atër mund të problematizohen edhe disa aspekte të sovranitetit të Kosovës. Dhe kjo është një çështje të cilën do adresuar tamam me membrin e vetë dhe në kontekstin e vetë real. Po, kur po flasim për këtë, apo kthehemi sërish në veri? Është veriu, pa dyshim. Mund të jenë edhe disa çështje të tjera që kanë bënë me kapacitetin ndërhyrës të Serbisë në punë të brendshme të Kosovës, por në mas të madhe ka të bëjë me veriun, po. Të gjithë diplomatët që vinë në Kosovë, pasi nga Bashkimi Evropian, thonë se Kosova ka ardhmëri evropiane. A ka vërtet, zoti Suroj? Natyrisht që ka ardhmëri, se po t'i pyesni ata ta konkretizojnë këtë ardhmëri, atëherë e kam pak më vështirë. Ardhmëri mund të jetë edhe 5 vjet, ardhmëri mund të jetë edhe 10 vjet, ardhmëri mund të jetë edhe 100 vjet. Për Kosovën është më rëndësi që kjo ardhmëri të kondenzohet në periudën e ardhshme 10 vjeçare, kur pritet që Ballkani Perëndimor të hyjë në Bashkim Evropian. Nëse Kosova, si vjet, posaçërisht si vjet, edhe vitin e ardhshëm, ngecë, si që është fare letë e mundur, atëherë mund të krijohet një tablo e re qiprojizimi në Bashkimin Evropian, do të një tablo e re në të cilën Serbia është shumë më e avancuar se sa Kosova, futet në Bashkimin Evropian me disa kurzime të cilat janë të përgjithësuara, por që realisht atër pengojnë Kosovën në rrugtimin e vetë evropian. Dhe kjo është një rrezik real, potencial për gjithë qytetarët e Kosovës. Zotë Suroj, faleminderit. Faleminderit.